Drejtuesit e fushatës së kandidatit republikan për president Donald Trump akuzuan Partinë Laburistët të kryeministrit britanik Keir Starmer për ndërhyrje të hapur të huaj në zgjedhjet presidenciale të SBA-s, pasi vullnetarët laburistë udhëtuan në SBA për të ndihmuar në fushatën e Kamala Harris. Drejtuesit e fushatës së Trump paraqitën një ankesë në Komisionin Federal të Zgjedhjeve në Washington, duke bërë thirrje për një hetim të menjëhershëm për atë që e quajtën kontribut të dukshëm të paligjshëm të shtetasve të huaj, të bërë nga Partia Laburiste e Mbretërisë së Bashkuar dhe të pranuara nga Kamala Harris. Ankesa citonte raportet e mediave dhe një postim të fshirë në LinkedIn nga Sofia Patel, drejtuese operacioneve në Partinë Laburiste të Britanisë së Madhe, e cila shkruante se gati 100 punonjës aktual dhe ish punonjës të Partisë Laburiste do të udhëtonin në SBA në javët e ardhshme për të ndihmuar në zgjedhjen e Kamala Harris. Lideri laburist Starmer u tha gazetarve se nuk priste që ankesa e republikanëve të tensiononte marrëdhëniet me Trump, ndërsa ai fitonte zgjedhjet e 5 nëntorit, duke shtuar se vullnetarët laburist kishin marrë pjesë pothuajse në çdo zgjedhje amerikane. Ata po e bëjnë këtë gjë në kohën e tyre të lirë, po e bëjnë si vullnetar. Ata po qëndrojnë mendojnë me vullnetar të tjerë atje. Kjo është ajo që ata kanë bërë në zgjedhjet e mëparshme. Kjo është ajo që ata po bëjnë në këto zgjedhje. Carbon capture and storage, the largest program.